Ndërkohë në pjesën e tretë të emisionit, biseda në studio të zhvillohet me temën çfarë ndodhi me arsimin e lartë gjatë kohës së pandemisë, si funksionoi rregulla dhe patjetër universitetet si kanë vepruar në brendsinë e tyre. Sot kemi dy të ftuar që janë dhe përfaqësues të Universitetit Marlin Barleti. Unë nis me një herë me zotin Kukeli Agim Kukeli, rektor, profesor dhe doktor. Mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Kënaqësi t'ju kemi sonte këtu. Ndërkohë bashkë me ne është edhe drejtuese e zyrës së komunikimit Asunta Toromani. Mirë se erdhët, dashur. Kënaqësi t'ju kemi sonte këtu me ne. Rektor, t'ju nisim pyetje me një herë. Pandemia, si mund t'a përkufizoni për arsimin e lartë? Natyrisht, si kundër të gjithë fushat e jetës, edhe arsimi i lartë është prekur nga pandemia. Kjo është një ngjarje jashtëzakonshme. Jetojmë në një kohë që thuhet që është përsëritur në 100 vitet, një herë në 100 vjet. Natyrisht, në një farë mënyrë na gjeti dhe të papërgatitur. Zhvillimi i procesit akademik pa studentën të praauditore është një gjë relativisht e vështirë, edhe nga pikpamja emocionale, por edhe nga pikpamja e mbarvajtjes së procesit akademik. Po të kemi parasysh që shtetet tjera më të zhvilluara, më të avancuara kanë patur një përvojë në një farë mase për procesin akademik online ose në distancë. Për fatin tonë të keq, ligji i arsimit të lartë ndalonte një gjë të tillë, edhe nuk ka patur përpjekje nga universitetet ose nxitje që ata të mund të eksperimentonin me mësimin online. Në këtë kuptim, ajo çfarë ndodhi më njëherë pas pandemisë do ta konsideroj një heroike, një sakrificë dhe një punë jashtëzakonshme të gjithë personelit akademik të gjitha universitetet, qofshin këto publike ose publike. Diku më mirë, diku më keq, diku në përmirësim e sipër, diku mendimin e studentëve, diku mendimin e atyre që vinin nga jashtë, të cilët kishin patur qasje në situata të mësimit në distancë ose online. Gjithsesi, Universiteti Barleti e përballoi me një profesionalizëm, do të thesha, duke i trajnuar të gjithë personelin akademik, duke zhvilluar, ndjekur në vazhdimësi dhe me korrektes të gjithë procesin akademik për vitin akademik që shkoi. Natyrisht që viti i ri akademik në një farë mënyre përvoja e fituar në semestrin e dytë të vitit shkuar akademik na gjen të përgatitur dhe tashmë nuk kemi justifikime, si të themi, për ndonjë mangësi që është vërejtur gjatë periudhës së parë të pandemisë. Gjykoj si që ky vit shpresoj të mos jetë i vështirë si kundër ishte semestri i dytë i vitit akademik që kaloi, por gjithsesi ne ecim me motën që të shpresojmë për më të mirën, por të përgatitemi për më të keqen. Kështu që masa që ka marrë universiteti juaj për të dalë mbarë. Universiteti ka unifikuar platformën elektronike në të cilën do të zhvillohet procesi akademik, Barleti online, ka unifikuar praktikën se si do të operohet. Le të themi duke bërë një kombinim ose duke përdorë metodën hibrid, një pjesë të leksioneve që janë më masive online, sidomos për vitet e dyta, treta, dhe vitet e dyta, treta të masterit, vitet e dyta, treta të bachelorit, ndërsa për vitin e parë të gjitha ciklet e studimit, mendohet që të duke ruajtur masat anti-Covid, distancën sociale, një pjesë e mire proceset akademik të zhvillohet në universitet. Gjithsesi, gjithçka që do të bëhet në universitet, në ambientet e universitetit, mësimdhënie, praktika, laboratore, do të regjistrohen live dhe do të jenë të disponueshme për studentët, të cilët për një arsye ose një tjetër nuk do të mund ta ndjekin, ose në qoftë se do të duan të kthehen leksioneve ose bashkëbisedimeve që kanë patur me profesorin, dhe ta realizojnë procesin akademik në vijësi. Pra i kanë të gjitha materialet? Pra i kanë të gjitha materialet, duke përdorur Google Classroom, Google Meet që është e trupzuar në Google Classroom, ose mund të ftohet nga Google Classroom. Korrektesa do të jetë maksimale dhe ne mezi presim fillimin e vitit akademik, sepse profesorët ju kanë munguar studentë, ashtu si kundër e studentët presin që të përfitojnë nga
nga vazhdimisht duhet të nga sinergjia normali. Mirë, të pyes pak edhe për tregun e punës, Asunta, pasi shumë studentë patjetër janë të shqetësuar me vendin e punës, disa e kanë humbur, po universiteti juaj edhe i ka ardhur në ndihmë në këtë pikë apo jo? Në fakt Universiteti Bardeti, duke qenë se edhe vazhdimisht është po themi në konsultim të herpasershëm me të gjithë skenarët, qoftë për periudhën në cilën ndodhemi, ato të pandemisë, por edhe në situata krejt normale më herët, me universitetet më të mira të rankuara gjithashtu në Europë, po edhe më gjerë se sa aq, pa dyshim që edhe në këtë rast, le të themi kishte skenarët e po themi parashikuar, pra sa mund të parashikoheshin për këtë periudhë, por për sa kohë ka kaluar, që është një kohë konsiderueshme, le të themi mendime të mirë realizuara. Që të thotë që në fakt programet janë le të themi ato të cilat janë padyshim të mirë menduara për të gjitha kërkesat e tregut të punës në Shqipëri, po ashtu sikundër edhe mundësitë që Universiteti Bardeti vazhdimisht ofron për studentët e tij. Në fakt u ndau përmendja degë caktuara si për shembull edhe arkitektura apo qoftë edhe puna sociale. Studentët të cilët nga çdo program studimi, nëse arrin të gjithë atë pasionin e tyre dhe të gjithë punën e palodhur dhe bashkëpunimin edhe me stafin akademik gjithashtu ta përfundojnë me sukses, sigurisht Universiteti Bardeti u ka ofruar edhe mundësinë për të realizuar internshipe, por edhe për të qenë pjesë, po themi si një profesionist i ri me shumë pasion dhe ideale brenda Universitetit Bardeti. Patjetër ke komunikuar edhe shpesh me studentët dhe janë shprehur për problematika dhe shqetësime. Cilat ishin ato, le të them, problematikat që i kanë shprehur më shumë? Po në fakt nuk e di, unë do ta ndaja më shumë me disa periudha. Ishte periudha e parë e cila konsistonte në një, po themi, konfuzion masiv, sepse në fakt le të themi ashtu si tha profesori, i gjeti të parë përgatitur të gjithë, por në të njëjtën kohë të gjithë të mobilizuar për të bërë më të mirë në tyre në, po themi, profilin përkatës. Kështu që për këtë studentët kanë qenë të qetë, sepse kanë gjetur me njëherë suportin dhe mbështetjen e duhur me gjithë elementët, po themi, edhe teknikalitetet e duhura për zhvilluar mësimdhënien dhe çdo porosi të mundshme të stafit akademik, edhe çdo aktivitet që kishte mbetur pa u realizuar fizikisht, edhe tani do kalonte, po themi, virtualisht, por që sigurisht pjesa e kontaktit fizik, të cilën sikundër edhe profesori tha, pedagogët padyshim presin ndaj eksperiencat me njëri tjetrin, të takojnë studentët e tyre, sigurisht me të tre skenarët, të cilët janë plotësisht online, plotësisht në auditore apo e mesnjëherë, të cilat diskutohet më tepër, edhe është ajo e faktit që nëse numerikisht qëndrojmë pak dhe sigurt, mund zhvillohet dhe në auditor mësimdhënia, do jetë një formë mirë për të patur, po themi, të gjitha pikpyetjet edhe çdo gjë të mbartur nga periudha e virtualitetit për ta shpalosur me njëri tjetrin në ambientet në auditor. Eva, të shtoj diçka? Më fal, Asunta. Patjetër. Universiteti Bardeti ka një larmi programesh që natyrisht shtojnë koloritetin edhe gjallërinë e universitetit dhe bëjnë të kompletuar atë, siç i shkon edhe për statusin e universitetit, por këto programe kanë edhe specifikat veçanta. Dhe bado mendja që shpreja one size fits all, ose një madhësi shkon të gjithave, nuk mund të aplikohet në këtë rast, sepse ka programe specifike si që janë sportet. Tregu i punës i të cilve ka qenë relativisht i panjohur, dhe ne presim që tregu i punës të jetë shumë aktiv në vitet e ardhme, në 5-10 apo 15 vitet e ardhme, duke patur parasysh qendrat e fitnessit, sportet ujore, sportet e tjera. Më thënë, gjithë turizmi në një farë mënyre, ai klasiku dhe ai jo klasiku, do të kenë një tërheqje, si thua, të këtyre specialiteteve që përgatiten, ose arkitektura që është relativisht degë e re në Universitetin Bardeti, përveç degëve klasike siç janë shkencat politike, sociologjia, shkencat ekonomike, financat, kontabiliteti e kështu me radhë. Si përgatitet kurrikula në universitet? Kurrikula përgjithsisht përgatitet duke patur parasysh tregun e punës, duke patur parasysh se çfarë specialiteti, le të themi, kontabiliteti,
Pra çfarë kërkesash kanë ka tregu firmat konsulente apo bizneset secila do të marrin në punë, do të punësojnë kontabilistin. Edhe mbi bazën e kësaj, natyrisht edhe nga eksperiencat e vendeve të tjera, nga eksperiencat më të mira të vendit, hartohet, ndërtohet kurrikula me lëndët përkatëse që i takojnë kësaj kurrikule. Le të themi disa nga elementet praktik që do të duhet të kishte kontabilisti, do të ishin puna me programet që tashmë dihen të njohura në qarqet e kontabilistëve, siç janë Alfa apo Financa. Natyrisht janë pjesë të kurrikulës, por mbahet parasysh edhe disa norma që ka përcaktuar Ministria e Arsimit dhe institucionet tjera, siç është kodi i cilësisë, dhe mbi bazën e këtyre normave bëhet një raport optimal midis praktikës, aftësive, skills që duhet ketë studenti si person që kërkon një punë të caktuar dhe atyre çfarë mund t'i ofrojë shkolla. Bëhet një harmonizim relativisht i plot, kurrikulat janë jo të mbi ngarkuara, por as në nivelin e kurrikulave, le të themi, bashkohore, sepse duhet kemi parasysh që një pjesë e mirë e studentëve për arsye nga më të ndryshmet, ne jetojmë në një shoqëri të lirë dhe shqyrë që jetojmë në një shoqëri të tillë ku studentët diplomohen në Universitetin Barletti, po mund të punojnë në Itali, Gjermani, Francë, Zvicër, Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo si kundër kemi dhe studentë për mes Erasmusit, jo vitin që shkoj, për në vitet të tjera kemi patur më përpara dhe do të kemi student, shkëmbime studentësh nga universitetet tjera dhe këto rrisin në një parë mënyrë edhe larmin edhe eksperiencat që shkëmbejnë studentët me njëri tjetrin. Kështu që kurrikulat duhet të jenë pothuajse të njëjta me kurrikulat me bashkohore të vendeve të tjera, sepse ne jetojmë në një treg global ku studentët shkëmbehen me studentët e vendeve të tjera dhe kurrikulat duhet të jenë kontabilisti në Shqipëri duhet të jetë i barazdeshëm me një kontabilist në Itali për pjesën që i takon, sepse ka dhe pjesë specifike që janë që është po. Ose për shembull shkenca politike ose ekonomiku ose sportet, arkitektura e kështu me radhë. Pra duhet që të sepse ne kërkojmë që diplomat të njihen, edhe natyrisht që ka përpjekje edhe për njohje dy palçe. Por edhe nëse institucionet e vendit tonë lethuar, le të themi nuk ka marrëveshje me një vend tjetër, le të themi Britaninë e Madhe nuk ka marrëveshje me këtë vend për njohje reciproke të diplomash. Studenti që diplomohet mjafton që të marr syllabuset, programet e secilis lëndë që ka zhvilluar në Universitetin Barletti dhe natyrisht që është një punë le të themi që kërkon disa dokumenta, po mbi bazën e këtij dokumentacioni ky student duhet që të bëjë njohjen e diplomës dhe diplomat tjetër barazleshëm dhe kjo barazleshmëri si thua certifikohet përmes kurrikulës. Kështu që kurrikula është shumë e rëndësishme dhe ne i kushtojmë shumë vëmendje. Dhe keni bërë shumë mirë. Megjithatë një tjetër pikë këtu që është edhe që Universiteti Marin Baleti ka të vetmin kampus urban. Një universitet privat ka kampusin e tij apo? Në fakt ne të gjithë mezi po e presim. Besoj ata të cilët kanë pak a shumë ndjesinë edhe të nuk e di të një fëmijë që e kanë rritur vet, ata të cilët kanë më shumë vite në Barlet, stafi i cili është pothuajse pra që prej ditës zero, por edhe më të rinjt në Barlet, padyshim edhe studentët sepse në fund për ta është po themi i gjithë shkëlqimi dhe ndërtesa edhe kampusi i ri. Në fakt mezi po e presim sepse do të jetë absolutisht një kampus modern, një kampus i cili po shojmë edhe planet tek. Po. Një kampus i cili në fakt studentët në Shqipëri e meritojnë. Do të jenë shumë e fat ata të cilët jo vetëm do të jenë studentë të gjeneratës së parë të në kampusin e ri, por edhe gjithë ata të tjerë të cilët do të bëjnë edhe po themi diferencat, do ndihen të vlerësuar, Barleti do t'i vlerësoj, po njëkohësisht do marrin gjithë kënaqësinë reciproke të një kampusi ultramodern me të gjithë parametrat, po themi, jo vetëm bashkohorë si kundër thamë, por ndër më modernët e bashkohorëve, edhe pa dyshim që për drejtimet e caktuara do të kenë facilitete dhe sigurisht mbështetje në realizimin e mësimbërjes nga të dyja palët, të cilat pa dyshim që studentët do t'i provojnë, po edhe gjithë stafi akademik edhe cilët ne të cilët jemi që një entuziazëm nga rektori. Është e jashtëzakonshme, sepse, si që thate dhe ju, me drejtë është i vetmi universitet privat me kampus urban. Godina ka përfunduar. Unë shpesh me kolegët them që jemi
po punojmë për arredimin. Mm-hmm. Mirë po, inxhinierët më korrektojnë dhe thonë arredimi është kur fillohet dhe punohet nga brenda, por ne po punojmë, se në fakt po diskutohet se çfarë do të shkojë për pajisjet e njërën tjetër dhe e gjithë të diskutim para prak. Për kompletimin e godinës për ta bërë ato funksionale kampusit në të gjitha aspektet, është një punë e jashtëzakonshme dhe ka një entuziazëm nga gjithë dhe unë nuk mund ta përqoj atë entuziazëm të jashtëzakonshëm që ka i gjithë personeli akademik, ndihmës administrativ dhe studentët. Sepse universiteti është si shtëpi e dytë. Në një farë mënyrë ti largohesh nga shtëpia dhe prapë ke gjithmonë mallin që do ta shohësh sa më mirë dhe studentët alumni ose ish studentët gjithmonë kthehen tek universiteti qoftë edhe virtualisht, jo vetëm fizikisht, e ndjekin në Facebook, në website dhe duan që universiteti ku ato kanë përfunduar studimet të jetë sa më i suksesshëm. Në një farë mënyrë ky është ndërtimi i kampusit, është një investim për studentët që do të vinë, por është edhe një shpërblim për studentët që kanë mbaruar për Barletësit, të cilët do të jenë krenar për universitetin aty ku janë diplomuar dhe kanë marrë një uri të tyre. Patjetër. Tani po fillon sezoni i ri apo jo? Nuk e di, kemi një datë që do fillojnë leksionet. Çfarë po thon, si do të funksionojë tashmë sezoni i ri ashtu? Po, në fakt edhe ne ashtu sikundër e thash edhe në fillim, midis tre skenarëve do të qëndrojmë më shumë mundësi në atë të mesmit të art, pra në të gjitha ato orë në të cilat numri i studentëve po themi është i një norme të caktuar, padyshim me mbajtjen e distancave edhe të gjitha masave të nevojshme, me shumë mundësi zhvillimi në auditore dhe fizikisht, ndërkohë edhe pjesa tjetër e cila është pak më vështirësisht e menaxhueshme, student, po themi të masterave, cilët mund të jenë edhe në qytete të tjera banues, dhe padyshim është e vështirë e gjithë kjo pjesë pikërisht për shkak të pandemisë me zhvillimin në skenarin online. Padyshim që data 2 nëntor do jetë ajo e nisjes, me shumë dëshirë për ne, po edhe për studentët e brezit, po themi të parë në kampusin e ri, sigurisht duke shfrytzuar gjithë kapacitetet, mundësitë edhe padyshim, unë do përmendja shumë jetën studentore, sepse përgjithsisht kur flasim për universitetet kemi gjithmonë atë idenë e po themi gjithë pjesës akademike e cila duhet jetë aty sepse është baza dhe është shumë e rëndësishme, po pa hequr pjesën e jetës studentore, e cila shpeshherë në po themi në kontekstin shqiptar edhe mungon. Dhe mbase nuk merr rëndësinë e duhur, në Bardhlet në fakt jeta studentore është një ndër pikat kryesore dhe shumë të rëndësishme, e cilat bëjnë që edhe po themi bardhletasit të ndjehen të tillë sepse padyshim me gjithë energjinë e tyre të moshës dhe çdo ide për të ndarë gjejnë mbështetjen për të realizuar çdo po themi projekt ide të cilën kanë. Pra data 2 nëntor për të mbyllur zoti. Me datë 2 nëntor ne i presim që të gjithë studentët në ambientet e Universitetit Barleti, në ambientet ekzistuese, në dy kampuset respektive, natyrisht që do të merren të gjitha masat për të qenë konform me protokollin në rastin konkret të pandemisë. Edhe do të filloj procesi akademik duke kombinuar leksionet online dhe një pjesë të seminareve dhe të praktikave profesionale laboratoreve në ambientet e Universitetit Barleti, për ato grupe që janë të menaxhueshme për të bërë gjithçka në ambientet e Universitetit Barleti do bëhet në ambientet e universitetit. Dhe ne shpresojmë dhe urojmë që viti akademik të jetë sa më i suksesshëm. Kemi marrë të gjitha masat e mundshme që studentët të përfitojnë më të mirën. Në base për të mbushur pak së fundmi, jemi shumë të lumtur edhe që përfundimi dy fazave të para në fakt, erdhi po thuajse me tre fishim të studentëve në krahasim me vitin e kaluar dhe për ne padyshim ishte po themi një përmbyllje me sukses të gjithë entuziazmit, të gjithë elementëve të kampusit të ri edhe të çdo gjëje të re, edhe gjithë projekteve që Barleti parashikon. Arritja e numrit studentëve, kemi prurje të jashtëzakonshme dhe jemi shumë entuziastë. Do ju uroj edhe unë një vit akademik të suksesshëm ashtu siç ka qenë gjithmonë për universitetin tuaj dhe faleminderit shumë që keni qenë sonte me ne në studion tonë. Faleminderit. Faleminderit. Shumë suksese. Të dashur miq, ne do të shihemi sërish nesër. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Visioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.